personat me sindromën Down foli edhe nëna e një 11 vjeçari, e cila bashk me djalin e saj kishte dalë në sheshin Nën Tereza. Ajo ka mesazh për shoqërinë kosovare duke kërkuar më shumë mbështetje për këtë kategori. Arti Halilaj është një nga shumë fëmijë që të hënën doli në sheshin Zahir Pajaziti për të shënuar ditën e personave me sindromën Down. E në tezgën e vendosur në shesh, po blej një kartolin të punuar nga duart e personave me këtë sindrom. Nëna e Artit, Florentina, tregon për sfidat dhe qasjen e shoqërisë ndaj tij. Arti është shumë një fëmijë i mirë, është i qetë, është i nalën, është i sjellë shumë, deri çdo ka ardhur shumë mirë. Arti shkon në shkollë, është klasën e tretë, është një ditë mirë dhe e presin të gjithë mirë, edhe punon shumë me ta dhe shoqënia dhe klasa mësuesja krejt. Ajo në ditën botërore të personave me sindromën Down ka një mesazh për shoqërinë. Shoqërisë i kisha thonë, të gjithëve i kisha thonë që ti bashkan, që ti mbrojnë, që ti duojnë, se nuk janë tipa që shmenojnë, që janë ashta tipa agresiva, se diçka, po janë shumë dashën, shumë të ofërt me çdo kënd prej krejtve. Dita e personave me sindromën Down në Kosovë u shënua me disa aktivitete në gjithë komunat e Kosovës.